Tema e lajmeve sot fare mirë mund të ishte të gjithë janë kundër kurtit, arsyeja edhe nëse nuk ekziston sajohet. Dhe ditët e fundit dinari dhe heqja institucioneve paralele të Serbisë në Kosovë po shndërrohen në sulmin e ri kundër qeverisë së Kosovës. Janë bërë bashk SBA, Bashkimi Evropian dhe Kina madje. Ne do të lidhemi me gazetarin ton Tomor Avdija, i cili ka ndjekur këtë maraton reagimesh të ndërkombëtarve. Tomor, përshëndetje. Pas gjithë këtij sulmi, a ka ndonjë reagim nga vetë kurti dhe çfarë pritet ndonjë lëvizje e tij përballë këtij presioni? Presioni ndaj kryeministit kurti dhe qeverisë së tij vjen duke u rritur nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, por gjithsesi kryeministri kurti ka pasur një reagim sot pasdite vonë, ku një takim të gjatë kanë mbledhur të gjithë ambasadorët të akredituar në vendin tonë, ku kanë diskutuar për afro 2 orë rreth çështjes e cila është bërë tani top temë e ndjeshme, e vendimi i Bankës Qendrore të Kosovës për një rregullore e cila do të disiplinojë dinarin serb në vendin tonë. Gjithashtu, në bazë të informacioneve që kemi nga ky takim kryeministi Kurti së bashku me ministrin e financave transferi zotin Besni Murati kanë informuar diplomatët e vendeve të akredituar në Kosovë lidhur me zbatimin e këtij vendimi dhe siç ka theksuar kryeministi Kurti, më shumë se 40.000 qytetarë të Kosovës kanë marrë tani nga një kanë hapur një gjirollogarinë bankat komerciale të vendit tonë për të pasur qasje direkte në të gjitha valutat, duke përfshirë këtu ato të Bashkimit Evropian dhe monedhën euro, për çfarë është edhe duke u zbatuar në këto momente. Gjithashtu, sipas informacioneve që ka siguruar CNN, debati më i ashtë për po themi kështu ka qenë mes kryeministit Kurti dhe ambasadorit amerikan Ovenier, i cili ka diskutuar dhe ka deklaruar sërisht pasi takimit që duhet që qeveria dhe banka qendrore të tërhiqen nga ky vendim. Meniherë, çfarë nuk ka gjetë një gjutë të bashkët në takimin që është zhvilluar në zyrën e partë të qeverisë pak minuta më herë. Gjithsesi, duket që kjo përplasje vazhdon të jetë top tem edhe ditët e ardhme në vendim, kur sot ka pasur zhvillimet e tjera, duke përfshirë këtu dhe ministrin gjerman i mbrojtjes, i cili ka theksuar se Gjermania mbështet vendin tonë, por duke theksuar se duhet të gjetë një mënyrë për zbatimin e mënyrë pak më të qetë këtij vendimi nga Banka Qendrore e Kosovës. Tomor, të falenderoj për informacionet që na solla.